Nuk e pashë të vinte. Ishte një natë si çdo tjetër, me dritën e zbehtë të llambës dhe perdet e mbyllura. Ai ishte i qetë, i butë, si gjithmonë. Por pastaj, pa paralajmërim, duart e tij më kapën belin dhe më rrotulluan si një fletë të hollë letre. U gjenda me kokë poshtë. Kofshët lart, duart në dyshek, fytyra e zhytur në jastëk. Nuk mund të shihja dot, nuk mund të kontrolloja dot. Isha e tij, plotësisht, në atë pozicion që më bënte të ndjehesha e ekspozuar dhe e pushtuar në të njëjtën kohë. "Çfarë po bën?" pëshprita, por zëri im u mbyt në pëlhurë. Ai nuk u përgjigj, thjesht vazhdoi. 2. E ndjeva kur u afrua. Frymëmarrjen e tij të rëndë, duart që më shtrëngonin ijët, trupin e tij që mbulonte timin. Dhe pastaj, pa asnjë paralajmërim, pa asnjë pyetje, ma futi. Jo ngadalë, jo butë, por me një lëvizje të vetme, të plotë, të pamëshirshme. Një goditje që më mbushi të gjithë, që më çoi deri në fund, që më bëri të harroja se ku mbaroja unë dhe ku fillonte ai. U ngrita nga shtrati, por trupi im nuk mund të ikte. Isha e bllokuar midis duarve të tij dhe dyshekut, e mbërthyer, e pushtuar. Dhe ndërsa ai vazhdonte, pa pushim, pa ngadalësim, unë ndjeja gjithçka: dhimbjen e mprehtë, kënaqësinë që vinte si valë, frikën se nuk do të mbaronte kurrë dhe dëshirën që të vazhdonte përgjithmonë. "Të lutem," pëshprita, por nuk e dija nëse po thoja "vazhdo" apo "ndalo". 3. Dhe ai vazhdoi. Me atë ritëm të pamëshirshëm, pa pushim, pa fjalë, pa sy, ishte si një stuhi që më kishte marrë dhe më tundte pa më lënë të merrja frymë. Por pastaj, befas, u ndal. Më tërhoqi lart, më ktheu nga ai dhe pa folur, më puthi. Një puthje e ngrohtë, e butë, si ai që ishte para se të më përmbyste. "Je mirë?" më pyeti duke më parë në sy. Po, isha mirë. Isha më shumë se mirë. Isha e gjallë, e dridhur, e mbushur me një ndjenjë që nuk kisha emër. "Po," thashë duke marrë frymë thellë. "Por herën tjetër më paralajmëro." Ai buzëqeshi. "Nuk ka herë tjetër," tha, "sepse tani e di që të pëlqen." Dhe kishte të drejtë, sepse në atë përmbysje, në atë humbje kontrolli, kisha gjetur diçka që nuk e kisha kërkuar kurrë: lirinë për t'u dorëzuar.